E sigurisht diskutimi tani vazhdon të mbetet me të njëjtat ngjyra. Kuqezi do të flasim sërish për ndeshjen e sotme. Ne u munduam të bëjmë një fokusim tek disa nga artikujt dhe ngjarjet, cilat janë folur në lidhje me të gjithë këtë çështje, por në aspektin profesional ta diskutojmë pikërisht tani në studio. Liro Xha është me ne, gazetari i Or Sportiv, një nga komentatorët vazhdueshëm të ndeshjeve tona. Përshëndetje dhe mirë se vjen. Kënaqësi që të kemi sot në studio. Besoj e përfshir edhe ti nga emocionet, një gazetar sportiv, besoj kur ka përballë të tilla, sigurisht që ka një lloj emocioni ndryshe apo jo. Normalisht është një situatë specifike e veçantë që gjithkusht që është shqiptar patjetër e ka atë emocion, e ka atë pjesë që aq më tepër bëhet fjalë për një ndeshje që e kalon atë staturën e një ndeshje futbolli, por është më shumë se ndeshje futbolli. Gjithsesi mbetet për të parë. Unë jam kurioze të di, duke qenë se ti për te asaj dashamirësisë dhe dëshirës që çdo shqiptar do të kishte për një fitore të mundshme, duke parë në aspektin profesional, në anën teknike, duke parë paksa më ftohtë, si e pret këtë ndeshje sot? O dëshira është unë për te dëshirës sa jo. Në fillim do të shkoj me dëshirën një pastaj sepse se dam çik jashtë. Unë mendoj që është një ndeshje specifike dhe veçantë. Kemi avantazh që lozim një ekip që është në presion. Kemi dizavantazh që kualiteti është i ekipit serb është cilësor, është dukshëm, nuk e fshijmë dot ne. Thënë është vetë fjalë për futbollistë të kalibrit të lartë, botëror, Ivanovic, portieri Stojkovic, Markovic, Tadic, janë futbolistë që luajnë me ekipe, nuk janë rastësisht që luajnë me ekipe të Champions League, të gjithë janë në Champions League. Imagjino të gjithë bashkë në një skuadër. Ne kemi edhe patriotizmin çik më shumë, kemi më shumë dëshirë. Pra sot juve thoni që duhet të bresim edhe pak më këmbë në tokë dhe të pranojmë ndoshta pak më tepër dhe një humbje të mundshme. Normalisht. Humbja është çik e vështirë ku thotë kështu, po gjithsesi unë mendoj që do ta mendojmë vetë keqë, pra jo vetëm këtë optimizëm. Unë mendoj që këtu ka një kjo ndërthurje e kësaj patriotizmit me edhe me cualitetin që kemi tani, ndoshta ne përballojmë atë serbin. Unë jam gjithmonë, e them gjithmonë, jam partizani kësaj pjese që ata janë nën presion. Me thënë, serbët duhet patjetër fitore, sepse ka shumë çedime, ka shumë çrregullime më mbrapa nëse nuk fitojnë. Qoftë edhe tek skualifikimi, me thënë, ata marrin goditën e parë që nuk skualifikohen për në finalet e Europa 2016. Pra rezultati për ta është taksativ, të rëndësishëm në këtë përballje. Vetëm fitore, duke qenë që kërkojnë vetëm fitore, ky është presioni, sepse loja i ka të tre, ka dhe barazimin edhe humbjen. Kështu që po gjithsesi ka, unë mendoj që ka të bëjë shumë kjo momenti i fillimit, nëse ne do të rezistojmë, do të jemi profesionistë, kemi lojtarë ne, po nëse do ta da kalojmë me qetësi këtë momentin e parë, unë besoj që kemi shpresat mira. Në fakt është folur gjithmonë më tepër për prezencën e Shqipërisë në dhe lojrat që ajo po zhvillon për Euro 2016. Pse është kaq ndryshe këtë vit në fakt? Kemi një kombëtare tjetër e cila po tenton të ndryshojë historinë. Kemi një kombëtare e cila është më profesionale, kemi një trajner i cili i ka munguar kësaj kombëtareje apo çfarë? Shkos, specifika dhe ndryshimi fillon që tek organizimi i kampionatit evropian. Do me thënë, në këtë kampionat evropian të 2016, nga 16 ekipe që menin pjesë në gjitha kampionatet e tjera, tani marrin 24 pjesë, 24 ekipe. Çka do thotë rritet probabiliteti, mundësia e marrjes së pjesë në këtë finale. Do me thënë, i bje rreth 20% e gjithë ekipe, 54 ekipe evropiane, 20% e këtyre do t'jenë në finale. Kur ka qenë kjo përqindje, ka qenë e vogël. Do me thënë, kjo është një bonus, një akses që ne na bënd besojmë në prizmën e profesionalizmit e të kombëtares. Do me thënë, ai kryeredaktori i Corriere della Sport para ca ditës tha një shprehje shumë bukur, për të mbyllur një libër duhen gjithë kapitujt. Do me thënë, duhen për të vajtë kapitujt e fundit. Do me thënë, edhe ne kemi kaluar ca kapituj, me thënë, kemi dhe në ca sprova dhe tani, për të kemi, jemi zhgënjur, gjithsesi ka qenë eksperiencë. Do me thënë, ne kemi marrë një farë eksperiencë tani. Tjetër, mendoj që ne jemi në momentin më të mirë që kemi qenë në njerë, ku pritshmërinë kemi të përputur me kualitetin e ekipit që kemi. Do me thënë, ne nuk presim rastësisht këtë radhë, ne presim sepse kemi një ekip që ne na ka bindur, edhe kjo bindje ka ardhë në eliminatorit e kampionatit botëror. Do me thënë, ne shpresuam, ndoshta, po e mbani mend, juve ka qenë ndeshja e Slovakisë, e Slovenisë, që u rafëm atë
atje, po kemi qenë shumë afër kualifikimit të kampionatit botëror. Domethënë ka një ndërthurje ndërmjet traditës edhe eksperiencës që kemi marrë edhe profesionalizmit dhe gjendjes që kemi ne tani në ekip. Domethënë ne ekip kemi futbollistë që jo se janë në emrat të mëdhenj të kampionateve europiane, po gjithsesi e kanë fituar atë pjekurinë. Mm-hmm. Ka edhe një ndërthurje, kemi një ekip që vërtet kemi shumë elemente që janë të gatshëm, po të gjithë ata futbollistë unë mendoj që janë të gatshëm për të qenë pjesë e formacionit. Ose ka një bonus tjetër, kjo që roli i leadershipit, si asnjëherë tjetër roli i leadershipit është çik më i shpërndar. Domethënë kemi një cang që është leadership ligjor, që është ta quajmë kapiten skuadre, po ta shohim ne ky leadership nuk është i shkëputur nga grupi. Domethënë është i shkrirë në funksionon në grup. Është grupi monolit, është grupi i mirë. Domethënë kualiteti, mundësia e organizimit të kampionatit evropian, trajneri pa tjetër, në ka dhe një frym tjetër, ne tani shikojmë që kemi një trajner që në ka dhe në atë besimin që nuk e di, ne ndeshim me Danimarkë, ne s'kishim frikë se do të hanim gol, ose edhe me Portugalinë. Pra, ka rritur besimin edhe tek... Ne kemi gjithmonë të tremur, gjithmonë, nuk besoj që se mban mend, gjithmonë të tremur kur do na bënin gol. Do të kjo e ka rritur edhe sigurinë e profesionalizmit që ndërthurur me... E ka ishë pak frikën edhe na ka shtuar guximin në fakt edhe përballja me Portugalinë, se ishte një arritje e cila më parë ndoshta edhe mund të mos mendoj, apo jo? Absolutisht, ishte dhuratë nga qielli. Ishte dhuratë nga qielli në këtë rast. Po edhe përballja me Danimarkën nuk mund të themi që ishte një barazim për fat, sigurisht që u tha skuadra jonë ishte në nivelet maksimale të saj, ndoshta çaloi diku, por kjo gjithmonë më mirë se sa më parë, apo jo. Shote Danimarka un kam mendim që ne e tejkaluam çik Danimarkën, e lam çik nën hije edhe vajtim tek Serbia. Me thënë ndoshta nuk i dham atë vlerën atë rëndësinë që duhet. Me thënë pa nisur ndeshja me Danimarkën e thoshim a do vim për Serbinë. E vërtet. Edhe ndoshta tani futemi çik tek si këta opinionistët që bëhen specialistë, vërtet. Unë mendoj që edhe trajneri ndoshta para përgatiti ndeshjen e Serbisë me Danimarkën. Ishte një lloj nxehje e mirë për të paraprirë kësaj përballje. Po ndoshta nuk ishte koha sepse ne deshëm pikë aty, deshëm më shumë pikë te Danimarka. Domethënë ku mendojmë që mund të ishen çik më ndryshe. Domethënë ai reparti mezi të fushës ndoshta mund të kishte futbollistë që ishin defensiv, ofensiv jo defensiv. Ne patëm për shembull atë Lilën, Kukelin, ndoshta. Pra pozicionimi i tyre ndoshta duhet ishte bërë në një formë tjetër, se ne u fushuam në të ndeshje që mbrojtja ishte e jashtëzakonshme apo jo. Një gabim bëri, po shumë e mirë. Të gjithë gjithmonë ka qenë mirë mbrojtja, të paktën edhe në Portugali. Po domethënë unë mendoj këtu këtë çedim, këtë çalim e kësaj ndeshje. Ndoshta këta mesfushorët që ishin me tipare mbrojtëse, ndoshta do të kishim të tjerë me tipare sulmuese. Kontingjenti i kombëtarës tonë do të mirë ka këtë radhë. Tash, unë mendoj që hiqë një mavra që mund të jetë çik më i shkëputur, të mirë, a ne? Po hiqë mavra që unë mendoj mbi palët, të 10 të tjerë dhe portierin të 9 të tjerë janë të gatshëm të zvendësohen me cilësitë të njëjta, sikurse edhe këta. Mirë, shërbesë si një lloj testi le të them përballja me Danimarkën, që do thotë ndoshta shohim edhe ndonjë ndryshim më të shumë edhe në teknikën që do të jetë në përballje me Serbinë apo jo. Jemi koshient rezultati me Danimarkën, nuk është se unë e kundërshtoj, është më shumë se i mirë, po ajo ishte momenti që ne kishte duhet ta shfrytëzonim, ishte momenti që mund të kishim ta shfrytëzonim se akoma më vjen. Po të vinim me 6 pikë atje do thoshim ndryshe, do vëmë për të humbur edhe kishim për të dalë mirë, nëse tani edhe ne duam patjetër. Edhe ne duam fitoren patjetër. Megjithatë, si e parashikon konkretisht ndeshjen e sotshme? Po themi në një rezultat. Kemi një rezultat në mendje apo? Jo, unë ndajm në porcione, unë i thashë në fillim, nëse ne futbollistët tanë, ekipi jonë, grupi jonë, do të dita menaxhoj 20 minutat e para, ne i fusim në problematika, ne i fusim në terror. Në paniki, ka paniku, sepse paniku ekziston, apo jo? Ata kërkojnë, pasaj ata kanë edhe një tifozëri që kanë shumë konfliktuale me... Po ta keni ndjekur shtypin,
ndër vite ata e kundërshtojnë kombëtarin e tyre, panik, ai edhe tifozëria serbe, tifozëria, më thënë janë kundra kombëtar sepse shpresojnë shumë edhe nuk kanë arritur. Ne kanë pak prekje rezultate konkrete. Më thënë ata unë mendoj një barazim, nuk tani. Kanë mbetur ndoshta e gjithë situata përpara ndeshjes, po themi, marrëdhënia e FSF-s ton me federatën e tyre të futbollit. Si e ke parë të gjithë këtë deri në daljen e rezultatit, pa tifoz, pa të lejuar shqiptarët që të mund të shkojnë atje dhe të mbështesin skuadrën e tyre. Çfarë momenti ke ti? Unë mendoj që kjo mbarë që kjo lloj situate, domethënë ndoshta për të parës edhe shumë herë të tjera shtypi i ka edhe zjarr, pastaj kësaj situate. Aty flitet, kjo është një ndeshje e futbollit, domethënë ne kemi futur shumë patriotizëm brenda. Nëse ne nuk do fuzim kaq shumë patriotizëm politike çfarë janë këto, domethënë nëse do kishim shumë loj brenda dijes edhe sportistët tan do të ishin më pak të ndikuar se edhe presioni nuk është vetëm në një anë. Të gjithë ata kosovarë atje, ata po ti shikosh më shumë deklaratat janë patriotike, do të luftojmë, do të mbrasim serb, do të bëjmë gola. Kjo është parashikuar për hir të së vërtetës edhe prandaj edhe kjo ndeshje është pritur në këtë lloj forme. Mungesa e tifozlikut. Unë mendoj që Serbia është e monitoruar, nuk ma do mende që kjo është një veprim i federatës së Serbisë. Nuk ka shanse të kenë aq guxim ose të vendosin kështu ata. Ja, kjo është një vendim e marrë në UEFA. Ato të gjitha, po pse jo dhe struktura tjera e kanë konsultuar këtë situatë. Edhe tek e fundit serbët... Kanë një lloj të drejte në të gjithë këtë histori, për të qenë realist dhe me këmbë në tokë. Fix, kanë të drejtë ata sepse ata nuk e menaxhojnë dot. Do të thënë, ata po thonë hapur, nuk është problemi shqiptarët ose kosovar. Ata, ne kemi parë tifozët serb kanë qenë problematik në shtete në Itali, që kanë në Gjenova, kanë bërë terror. Pra mund të jenë vetë ata që mund të provokojnë. Po pa, nuk është problemi jonë atje, atje është problemi vetëm serb, nuk është problemi, e mendoj me këtë tonë, se ne kemi qik ata... Ndjenjën e... Edhe ne kemi pak gjakën e nëzet. Po unë mendoj që problemi është i tyre dhe ata kërkojnë e ta fshenjë që këte. Dhe me dhe ata nuk menagjojnë do të tifozërinë e tyre, këtu është problemi. Ky është shkaku që ata nuk në kam pranuar. Pa nuk është fakti që u tha edhe në media që nuk ka patur një loj bashkëpunimi me Shqiprinë kësa herë. Nuk kanë fuqi ata, me thënë unë me... është një loj preteksti pra më të flasim, si që mendojnë. Kjo, unë mendoj që kjo ka një miratim në palet. Nuk është... Sepse dhe ne jemi të ndëgjeshëm, duke vajtur atje, qyshën më mirë, të ruajmë jetë njerëzish, apo të bërtasim Shqipëri atje në mesë. Nuk në intereson kjo, besoj që të vriten njerëz, sepse ata po e thonë shqeto që nuk e kontrollojmë dot. Duhen 15.000 polica sa ishte e vlera. Dhe në të rast, jedin këtë loj forme. Kjo ishte si më... Po me të ndoj që do ketë Shqiptar atje, nuk është... Jo, edhe fotot e para për qarkullojnë në për median sociale. Me gjitha të kalojnë pak të teknika e skuadrës tonë kombëtare dhe ndoshtë të ndërhyrjes që Debiazi mund të bëjë ndryshe nga ekipi i ti me Danimarkën. Mendojnë që do të ketë ndërhyrje? Ka shumë... Ndryshime? Ka shumë shumë hipoteza që mund të futet edhe Meja dhe... Faktikisht në kemi... Prandaj do të këthejmë prapun Meja, Kaqa, Rama. Do me thënë unë mendoj që du t'ishin futbolist të stabil të Danimarkës. Nësa, këj formacion, aj formacion që u bë me Danimarkën është perfekt për këte. Me thënë me sfushor defensiv, me sfushor mbrojca. E këtonë, sepse ne nuk do të... Ne ishim me sfushor mbrojca me Danimarkën këtu në Shqipëri. Jo më atje ke lojtar që... Janë shumë të mirë se danest. Kështu që në këtë sens, ne me duhet pa tjetër një ndërhyrje, një ristrukturim. E, mendoj që ndoshta ai Meha ndoshta mund të... Debiazi e ka parësi se që atë thotë shkrimi, Debiazi e ka paracaktuar që nuk do të lëvis formacionin. Sepse ishte kjo që e shpreha shumë erë. Jo ishte një parandeshje, Danimarka ishte një parandeshje... Mu të shtua, se si duhet jetë në këtë përbalje të radhës? Po unë mendoj që disavantazë i Serbisë në krasime ekipit sërbë, në krasime Danimarkën, në anë kualitative, jo disavantazhi, avantazhi në anë kualitative është më i mirë. Nësa disavantazhi është kjo që janë në presion, duhen pa tjetër, edhe kur vonon goli, nuk besoj që të ketë ndryshime, të themi të pyetë, nuk besoj të ketë ndryshime në mbrojtje, në dhe në mbrojtja ishte... Një nga armët e forta të skuadrës tonë kombëtare. Njërë që duham atje me një mgorë, një mos koordinim dhe mjetë që në mbrojtjit kapitenit Canaj dhe portierit Berisha që soli gjatë të qregullim, vetëm aty që duham edhe ishim një ekip profesionist
me Danimarkën. Do të thënë mund të lozësh edhe 5 ndeshje dhe rrinte ndeshja 1-0. Por si ata bën presion, bën presion e bërë, aty do anonte presioni tek danesët, kërkonin barazimin, kërkonin një rezultat. I vetëm ndryshim mendoj që mund të jetë me pjesë loje, me minuta, mund të jetë Meha. Meha mund të jetë në formacion, ndoshta tek në vend të Lilës ose të Ai lëvizet vogël temi, jo ndryshime. Sepse do të guximi apo në edhe trajneri nuk e ka guximin të se ja i doli keq, më thënë, jo se është në giotinu, do ashtu po. Por sigurisht që ka një vëmendje maksimale, ndoshta ndikuar kjo edhe nga situata një ndeshje pa tifoz, besoj është i ka të dy anët e medaljes, edhe motivimi më të madh, edhe presionin. Domethënë, i edhe motivuar sepse nuk ke kush do të shajë në fund, që nuk e bëre mirë një sulm, një gol, një mbrojtje. Po ke edhe është motive sepse je i lirë të veprosh. Po pra, je i lirë. Mendoj që ndoshta ne në këtë takim, ndoshta ai trajneri mund të ndryhet tek ai tare thotë që më vjen keq për Balajn sepse del jashtë detyrave taktike. Domethënë, është një lojtar i mirë, edhe ashtu është vërtet. Ne kemi futur mbrojtës Balën, domethënë kjo është pjesë e shpëndarjes së përgjegjësive, domethënë na sulmi në mbrojtje. Nëse ne mendoj që do ta furnizonin më korrekt atë Balën, është në një formë të mirë, përposhtje është edhe është në ka ardhur momenti që ai të shprehë tani, sepse është në moshë të shpërthejë, është koha e tij. Megjithatë, nëse do të shohim të gjitha këto elementë që ne i diskutuam së bashku edhe do t'i vëmë në një peshore, mund të themi se cila është skuadra më në presion sot, e cila anon pak, po themi? Pa dyshim, jam i prerë, serbët janë në presion. E tha që në fillim i lirë. Janë në presion edhe nëse nuk bëhet gol 20 minuta, ne duhet të shpresojmë edhe, jo duhet të shpresojmë, po do të jemi pjese optimiste. Pra minutat e pare janë shumë të rëndësishme, për të dyja skuadra duhet të thënë, apo jo për të fituar të rejnë në farë mënyre. Jo, mos në bëjnë gol, nëse, ne pos në bëjnë gol, jemi shumë, po në gol, na ikët motivim plotësisht. Taktikisht, shturën gjithë, taktikisht, vjen vetëve tiju ajo. Si pune e takimi me Danimarkën, është një moment atje që u shturë ekipi, pas e 10 minuta ne ishim të tremur, në minutët 81, dhe sa mbaroi ndeshja... Edhe me gjitha të tifozëri. Edhe në atë stadium, sërish ndodhë që ndojë ndevi në gjatë lojës të ndryshon. A i momenti që të ndëshkon, me dhe ne u ndëshkuam vërtet me golin, po nuk patë me rast, pas taj për të rikëthyre prapë, kur nga goditi kysh, edhe është njëta situatë edhe me këtë me Suedin. Me dhe do t'i ruemi golit e besoj që mirë. Në fakt, në ndeshjen e fundit më kujtohet që Olsen, sigurisht të kreu i Danimarkës, dhe shprehur që De Biasi kishte përgatitur një mbrojtje shumë të mirë dhe kishte lënë pak pas dore sulmin. Mendojnë që kjo skemë mund të përsëritet edhe tek Serbia? Pikërisht. Të përqendrohemi sërish në një mbrojtje që s'do të lejë këmbë futbollistit? Unë jam i qëndroj kësaj që ai De Biasi përgatiti ndeshjen e Serbisë me Danimarkën, sepse nuk kishim se të kishim atë lloj defensive, ne do të ishim, jemi në lojën tonë, jemi në fushën tonë, kemi lojtarë që mbajnë mirë topin. Do të them kemi Kaçën, kemi Merën, kemi Ramën, që nuk besoj që duhet të ngrohen historin ata këtu në ndeshje me Danimarkën. Edhe do të them këtë që Danimarka nuk ishte ajo Danimark që kemi parë, ishte Danimark që kishte ndryshuar strukturën e lojës. Zakonisht këto ekipet skandinavisë këto bëjnë lojë të ashpër me shfrytëzojnë gjatësinë e futbollistëve, fizikun, ndërsa ne pam një Danimark që lose si Barcelona për luante topin, më thënë është ata spektakël. Po, ishte veçantia, më thënë duke parasysh traditën e futbollit të skandinav. Po ne, çfarë kemi të veçantë ne si kombëtarë? Të paktën që nga periudha e udhëheqjes nga De Biasi, çfarë na karakterizon si skuadër? Ja kemi siguruar këtë profesionalizmi e ka ndikuar në atë sigurinë. Unë e them gjithmonë.
Do me dhe ne me Danimarkën, po të një piesën e, ose edhe me, edhe me Portugalin, le të rojnë në ata 4 ndeshje të bërnja, do të vinë të topi për dollë atje, do të dilë dhe jashtë, e këtonë, ne nuk patëm, nuk patëm në një rasin të rinjim të ngri. Ngri e ishe gjithë lojnë, po nuk patëm në një shumë të godiste e rasin. Që të ndjej dhe të duke. Edhe më beti lavi kësaj pune, profesionalizm, këte ka rritur e, profesionalizm e besimin. Do me dhe në ata mbrojtë si ti ka, i ka blinduar, i ka harmonizuar, aqë mirë, dhe, si italian që është mbrojtës, tërkon mbrojtës, kanë lozër ata italian. Shumë të drejtë, është një verifikuar nga eksperienca. Beni një gol edhe. Themi që kemi në ditët e sotme edhe sigurisht në këto ndeshje një kombëtare që e kemi ndërruar ta kemi. Po. Më e mira që ka pasur të një shqyrë? Shqyrë, nuk e kemi më të mirë ne, specifike, relative kjo, kjo me mira. Shumë, nuk mund të heqim komtaren që ishte Skela, Tare, Lala, unë besoj që nuk e kanë këtë kualitet, dhe djemë të janë tani, po, fikrisht, ja, na ka munguar kjo loj menaxhimi këture lojtarve në atë kohë. Tani, kjo ka ndryshuar që ne besojmë, sepse është ndërthur besimi me kualitetin, është ndërthur në satere ne kishim një ekip të hapur, të jo kaq kompakt. Se thash, ne tani e shikojmë ndeshjen me qetësi, nuk e shikojmë të tremur. Të alarmuar, po themi dhe ajtë, kjo është një ndeshje e radhës. Do me thënë, duke këtyre pyetjes, do me thënë, ashtë kjo me mira. Është momenti ku ne ku ka një përputhje ndërmjet asaj që ne presim ose ëndrave me realitetin. Kemi 4 vjet që i afrohemi kualifikuesve, do të thënë finaleve. Do të thënë është ka një impenjim më të madh, le të themi, një ndërgjegjësi më të madh që kombëtarja shqiptare tashmë nuk duhet të pres më për tu përballur, le të themi, edhe me skuadra. Nuk kemi të tremur. Nuk kemi të tremur, nuk tremim, do lozim me një markë në të futemi, jo, në e futemi të barabartë edhe, jo të barabartë, për futemi për të fituar, në thënë, i gjithë opinionit pak të nuk e di që ka në një skeptik që ku lozim ne me Danimarkë, në futem ne mosam shumë gola, nëse ne thoshim që do lozim me Gjermaninë, mosam 5, për të më 2 gola, ose 7-a. Në gjitha të pritshmërit janë të mëdha për këtë kombëtare, jo vetëm nga tifozat, por edhe nga njerëz të cilët kanë një lloj pushteti, ëh, këtë herë kujtoi këtu Besnik Benzi, i cili ka një pushtet shumë të madh ekonomik, ai është një biznesmen i suksesshëm dhe ofron prot 1 milion euro për ata, për kombëtaren tonë nëse fiton. Rrezik kjo në fakt për kombëtaren shqiptar, apo jo? Është një motivim, po edhe sikur të marrim anën tjetër të medaljes, unë nuk besoj që ndonjë ata futbollist në ata çunat atje të thoshë do t'u japim 100 mijë euro. Po të bënim të kundërtën, ata do t'i kthejmë të humbim, e kupton? Po për marr rastin invers. Do të thënë, vërtet kjo është një, kjo motivon kombin edhe ata çunat, na motivon ne të gjithë ja që bën një shqiptar. Por nuk do të jetë shkaku apo jo? Nuk besoj ti thosh një futbollisti ti aty në ata që lodhin 900 mijë euro ti dhe se 900 mijë euro bie tre, kështu 1 milion 20 veta. 50.000 fare. Më pak, ma di. Por gjithë si kjo mbetet për të parë edhe në vazhdim. Është një risi edhe është motivu se pa tjetër nuk diskutohet. Më thënë, sikur edhe të rrinë në kuadrin e fjallëve dherë për andeshjes, e ka bërë efektin. Letë shpresojmë. Dhe unë besoj që ne i thamë gjithan në këtë diskutim të shkurëtër, por shpresoj shumë që maksimumit bëhet sonte në mbrëmje në përballjen me kombëtaren serbe. Sigurisht që Shqipëria, unë e kam thënë dhe vazhdoj ta them, do të jetë sot me sy ta ndej edhe me të gjithë suportin e tyre. Faleminderit shumë Ilir që ishe sot me ne. Faleminderit ju. Ishte vërtet kënaqësi që edhe transmetimin e mbyllëm me këtë diskutim më të rëndësishmi për ditën e sotme, me dëshirën dhe optimizmin që shpresoj të na shoqëroj edhe pas përfundimit të ndeshjes. Kështu që ju themi mirupafshim nga studio, por qëndroni me mrekullitë e piktorëve më të famshëm në botë, edhe ne do të shihemi nesër në orën 8.